Motra vëzër, si që thash, do kemi të ftuar në studio kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste, një figurë e njohur dhe e dashur për gjithë ju, zotin Agron Duka, ndoshta s'mlejohet, them i njohur dhe i dashur se duket sikur po mbaj krah, po në fakt kështu i bjerë thjesht, apo jo? Shpresoj të jenë. Shpresoj thjesht. Si është situata? Më në fund Bundestagu votoi 9 pija. Pra, po na hapen mas herës. Kjo është martesa 4 që bashkë. Duket që situatë, dhe me thënë që nuk na favorizon vetëm ajo vëndi ynë, pozicioni geografik, duke qenë një kom në mes të Europës, edhe si thuash ato faktorë geopolitik, por situata politike, kriza politike është penges e cila sipas pikave të Bundestagu duhet ka përcjellur patjetër. Tani sekondë, po flasim për krizë politike, një kohë që duhet jemi koshient që qeveria nuk e ka artikuluar asnjëherë që ka krizë politike. Kriza politike është evidente, pavarësisht se artikulon qeveria apo maggioranca. E rëndësishme është që njerëzit ndjejnë krizën politike, e cila derivon një krizë ekonomike. Sot Shqipëria ka një krizë ekonomike. Ku bazohem unë që them që ka krizë politike? Sepse sot kemi një parlament me 122 antarë, ndërkohë që duhet ketë 140. Kemi një pushtet vendor ku i gjithë pushteti është në dorë një partie, gjithë antarët e këtij bashkiak po ashtu. Dhe kemi atë që ne kemi thënë vazhdimisht, e cila është një nga piket e Bundestagut, ku qeveria e sotme është pasojë e zgjedhjeve të dhunuara. Pra një nga piket e Bundestagut është të dënohen vjedhësit e zgjedhjeve sa më shpejt. Kështu që e gjithë kjo panoramë natyrisht nuk mund të paraqitet si panoramë e qetë, por është një panoramë një krize politike. Po vjedhësit e zgjedhjeve, emra konkret keni parasysh? Emra konkret kanë dalë tashmë, domethënë publikisht, në 2 dosjet, një dosje të Peshkopisë dhe një Durrësit, 184 339. 339 është 364, pashti, ja ka ndrurë. Okej, vetëm 2 prokurorë që do merren me gjitha. E rëndësishme është që aty ka njerëz vetëm 2 prokurorë, dini apo jo? Në Peshkopi ku është deleguar dosja. Kuptoj. Po tashmë jemi në këtë lloj situate që Bundestagu kërkon nga qeveria, sepse fundit ata janë që akuzohen për vjedhjen e zgjedhjeve, që të ndëshkojë vjedhjet e zgjedhjeve. Kështu që bien poshtë situata që, si thosh, ka desh të kalojë deri tashmë jemi në situatë tjetër. Dashje pa dashje, nëse ne duam të integrohemi, atëherë patjetër duhet të plotësuar këto pika. Edhe dy nga këta pika, zoti Rama mund të thotë, gjyqësori është i pavarur, nuk ndërhyj dot te gjyqësori. Gjyqësori e ka quar dosje në ndibër. Ke shumë drejt, faktikisht kështu duhet të jetë. Gjyqësori duhet të jetë i pavarur, por zoti Rama do të bëjë atë pjesë i takon. Pra nuk duhet që antarë të rëndësishëm të Partisë Socialiste, deri në kryetar, deri në antarë të kryesisë, të jenë akoma aty ndërkohë që akuzohen për vjedhje votash. Kështu që le bëj pjesën që i takon, pjesën për të distancohet nga njerëzit cilët akuzohen për vjedhje votash. Pastaj pjesa juridike e bën atë gjykatët. Ka i problem. Ka i problem sepse ju thoni të distancohet zoti Rama. Distancohet do të thonë kjo që nëse ish kryebashkiaku i Durrësit nga ambasada nga Departamenti Amerikan i Shtetit shpallën non grata për në Amerikë, ti s'mund ta marrësh antar të kryesisë Partisë Socialiste. Po si mund distancohesh nga një vend ku je vetë pjesë? Sepse te këto dosje të përgjimit doli edhe zoti Rama, jo për ne gjë, po doli edhe ai vetë. Kështu që kush do distancohet nga vetja? Vazhdimisht kam thënë që kjo maggiorancë ka një lidhje simbiotike me krimin. Lidhje simbiotike do të thotë që nuk jeton dot njëra pa tjetrën. Kështu që në farë mënyrë e vetmja rrugë që t'i hapet rrugë, t'i hapet drita e jeshile negociatave, është që të kemi zgjedhje të lira të ndeshme. Edhe më pas fitoj kush të doje, majt apo djathtë qoftë edhe Rama prap, por të kemi një restart. Sepse është ashtu si thonë ju, që miksimi kaq i fortë simbiotik i maggiorancës me krimin e bën pamundur që ato të ndahen. Ne kemi kërkuar vazhdimisht që të ketë zgjedhje të reja me një qeveri tranzitore, e cila mund të bëhet edhe me ndryshime kushtetuese ku në vazhdimsi
për një periudhë kohore 10 apo 15 vjetësh, pa zgjedhjeve politike të ketë një ndryshim dhe të kemi një qeveri kalimtare. Kemi qeveri kalimtare, por të gjithë këto që thoni ju jam shumë dakord, por duhet i pranoj zoti Rama. Dhe deri tashti nuk kemi asnjë shenjë që mund t'i pranoj kryeminist. Unë besoj që jo vetëm zoti Rama, i cili si thua është në një farë presioni të faktorit ndërkombëtar, gjendjes ekonomike edhe të opozitës duhet i pranoj, po edhe opozita vetë, duke qenë pjesë e politikës e cila lakot edhe nga pikat e Bundestagut, natyrisht duhet të jetë më fleksibël në mënyrë që për hir të asaj që është detyrë integrimi i vendit të lëshojë pushtet. Jo më ai që ka për detyrë sepse ai është kryesori, ai është si thua në krye të vendit. Ka dy mënyra. Në të dyja mënyrat Rama është në vështirësi të madhe. E para është që të çojë pikat e Bundestagut për të ecë përpara për integrimin. Nëse ato plotësohen motamo ashtu siç janë të shkruar, do të thotë që do të ketë zgjedhje parakoshme, të gjitha këta janë në dënd qeverisë së Rama. Nga ana tjetër, nëse nuk do të plotësoj pikat që thonë të Bundestagut të tregohet indiferent për integrimin e vendit, edhe kjo është një pozicion shumë i vështirë, sepse atëherë presioni i brendshëm dhe ndërkombëtar do shtohet aq shumë sa që në këtë rast qeveria Rama bie. Pra do të thonë, është ai momenti kur mund të përdorim atë shprehjen e popullit këtë Nëse nuk shkron. Ka është një shprehje e popullit që thotë. Ere, thuaje, ka i turpke dhe vjen zore. Po është një shprehje, po nuk e ka fjalën për Ramën, nëse do ta. Po për situatën. Ka ndonjëherë, domethënë njerëzit janë në një pozicion kaq të vështirë, saqë çdo lloj drejtimi të marrin në të gjitha rastet janë dalin të humbur. Ky është edhe rasti i Ramës. Do të thonë përballë ke thonë për shembull kokën nga muni bithën nga huri. Do të thonë në këtë situatë gjendet. Mirë, ka edhe një problem përveç Bundestagut që foli për reformën në drejtësi që filloi direkt. Ju si opozit vendosët që të çonin ekspert, jo politikan. Pse? Pse? Domethënë është fara e qartë dhe kjo është qartësu edhe nga personi që Ivo, Ivi Kaso, që u caktuar sekretari për marrëdhëniet, por edhe nga deklaratat e eksponentëve të opozitës. Pra, duke qenë që domethënë ne në mënyrë të vazhdueshme kemi demaskuar vjedhësit e votave, atë dosjen, siç u thash, atë të shkopisë kjo 339, nuk pranojmë që të mund të bëhet reforma zgjedhore me njerëz të cilët janë pjesëtar të kësaj dosje. Prandaj në këto kushte vendosëm të çojmë rang ekspertësh. Pse vendosëm të çojmë edhe të mos jemi refraktar, pra të mos kundërshtojmë në çdo moment, sepse presioni ndërkombëtar, kaq pozitiv në këtë rast, ka qenë i vazhdueshëm edhe ndaj opozitës, si nga OSBE Diri, si nga ambasadori i BE-s në Tiranë, edhe nga Bundestagu, për të vënë një nga pikat është që klasa politike ka detyrë të kalojë krizën politike. Duke u ndërgjegjësuar në këtë rast, natyrisht ne vendosëm të shkojmë për gjithmonë në rang ekspertësh. Nuk jam, domethënë gjithmonë bëhet kjo, si thua, kundërshtimi diabolik i pjesës tjetër. Ka shpesh, domethënë, njerëz në shërbim të majorancës që sa herë mendojnë në raste të tilla e gjykojnë që është një hap pas e thonë po ju keni thënë ndryshe dhe po veproni ndryshe. Situatën ndryshme politike ne duhet të detyrojmë të sillesh në mënyrë të ndryshme. Në këtë rast ne nuk e gjykojmë si hap pas pra nga kërkesat tona, po e konsiderojmë si hap para, sepse në fundit gjithë ata që ne thamë në vazhdimsi u vërtetuan dhe u thanë në mënyrë eksplicite, pothuajse motamo edhe nga detyrat që u vunë. Po ka dhe i problem se përveç se keni kundër Ramën, se Rama tha nuk do rritë të merrem me gjuhë huaj, domethënë të flas me shqiptarët në gjuhë huaj, me ndërkombëtarët nuk e pranoi domethënë propozimin e opozitës që të ndërtojë një komision për reformën zgjedhore me përfaqësues të Bashkimit Evropian të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk e pranoi. Bëri një deklaratë. Unë besoj që Rama do ketë tërheqje në deklaratat e tij dhe këto nuk është se nuk janë bërë. Ai është burr që e marr fjalën deri tash. Në backgroundin e tij ka raste edhe ky e fundit takim me Trumpin, për shembull, nga ajo që tha nëse
mund të zgjidhet presidenti i Amerikës drejt fatkeqësi jo vetëm shërbëtar për gjithë botës. Sot domethënë deklaron ndryshe fundit politikanë. Si deklaron ndryshe? Po, më fal, ju Ishte shumë i kënaqur për fjalët e mia që thon Trump. Po do, ai sekond të lutem shumë tash. Nuk e njëjtë atëre, nuk e njëjtë e mira e jetë. Nuk e di që ka mbi një vit rresht që me letra, me telefonata, me emailë, me fakse, po thuaj se ditë për ditë Trumpi lutet zotit Rama që të bëjë një fotografi me te. Dhe nuk e ka, dhe zoti Rama e ka refuzu. Ama aty për hir të moshës e kështu Është e vërtetë kjo? Edhe pranoj të bënte fotografi me Trumpin. Edhe kam dëgjuar. Trumpi vazhdimisht ju ka lutur Rama. Ja lutur Rama, sa mand lutem ta bëjmë foto. Po, kjo tregon që Rama është fleksibël edhe për hir të për hir të popullit amerikan, për hir të interesave kombit shqiptar. Pranon që dojnë nga ato që ka thënë bëjnë foto. Thanën që Trumpi kishte ngul kam që të bënte edhe një takim të shkurtër, një diskutim të shkurtër me, po do ta ndiqni të revista televizive me zotin Rama, po në asnjë mënyrë zoti Rama s'kishte pranu, sepse normal kishte impenjime, kishte kokën mbrapa këtej. Është pura Rama ka një farë, domethënë amnezie për ato që thotë. Unë di një rast për shembull kur një miku im shkova të takoj edhe i thash kam një problem me ty, u fut diku e doli mas një 2 orësh. I thash edhe sa më pak, po ku je s'kam pak akore, thash 10 minuta ka. Thash, harrova fare thash. Po një histori ndodh me këtë sepse nuk është rasti i parë. Raste të tjera ka për atë që ka thonë për ish bashkëpunëtorët e vet, rasti Metës për shembull, apo raste plot tjera. Ja, pse për gjushin antar të majorancës sot që kanë qenë kundër atij etj. Kështu që ai ka një farë amnezie, ndoshta po ta përgëdhërim me themi amnezi politike, se po themi gjithë. Duhet jemi koshient që ai shiko. Për shembull për Roshin e Kavajës nuk ka lëviz as një fjalë. Ka më nga fillimi deri në fund. Ka thënë është i pastër i pagë për gjushin po ashtu. Është tjetër, domethënë ato është mundu ti maj, sepse siç thash kontratat e tyre ka qenë të tilla që nëse bie një do bie edhe tjetri. Edhe për të treguar që unë deri në momentet e fundit e bëra timen, ky e ka bërë. Po faktikisht për pjesën tjetër, pra për rastet kur Rama i rrezikohet pushteti i vet, nuk pyet për asgjë, por bën çdo lloj bashkëpunimi edhe çdo lloj deklarate. E tilla është edhe me Trumpin, të tilla janë edhe raste tjera që s'po i përmend me emra si ju dini. Po mirë, zoti Duka jam kurioz. Ç'ne gjithë këtë forca i gjushin Durrës, sepse ju duhet ta njihni më mirë situatën. Nga bëron gjithë kjo forcë. Po, mendoj që nuk është vetëm ai, ka qenë mesazhi i dhënë edhe nga shefi i tij, sepse sado i fortë jetë gjushi në kuptimin intelektual dhe mënyrën e menaxhimit të këtyre të fortëve, nuk mund ta bënte vetë pa bekimin e Ramës. Kështu që në këtë rast i bie në qafë, kanë drejtë, sepse duhet patjetër dënu jo vetëm ata që kanë futur duart në zgjedhje, edhe gjushin i cili ka qenë si interlokutori, po edhe ai që ka qenë kryesori i kësaj pune që është zoti Rama. Shoku Rama. Pra shoku Rama si rregull duhet të hap rrugë që të futet vetë brenda herë si rregull. Sepse nuk e kuptoj dot që në shumë raste nuk është se këto dokumentohen të gjitha. Këto janë opinione, cilat fundit t'japin edhe kosto, pastaj do jetë organet drejtësisë nëse mund të penalizohen apo jo. Kështu që sepse mund mos ketë letra. Ju dini që ka raste edhe përmendni shpesh, domethënë, ka raste që njerëz cilët kanë bërë edhe krime, nuk janë dënuar për krimet e bëra, por drejtësia e ka dënuar për diçka. Kemi rastin ideal të Al Capones, i cili u dënu për evazion fiskal, pasi kishte vrarë pre. Jo, do të bëj një korrigjim zoti Duka una. Thuaj ka raste që janë dënuar ata. Si ka raste që janë dënuar? Raste që janë dënuar ata që kanë bërë krimin, se përgjithsisht nuk dënohen, qartë, kuptova, je shumë i qartë. Domethënë ajo që du të them unë nëpërmjet studios tënde është kjo që do vinte keq që të kishte koka turku, e mira do ishte që në mënyrë që të mos kishim riciklim të krizave, kjo situatë të zgjidhesh
me rëndin e kësaj maggioranze të lidhur me krimin. Pra ajo shpreha kryetarit të opozitës që ka thënë, kjo krizë do zgjidhet me politikan me pranga. Po njerëzit burg si fusin, njerëzit burg i fusin organet drejtësisë, policia do bëj punën e saj. Por kam edhe një merak tjetër që duhet patjetër të jemi të kujdesshëm që këtë kalë betejë që ne kemi pas gjatë gjithë kohës për miksimin e kësaj maggiorancë me krimin të mos na infektoj vetë, sepse domethënë ajo etja shpesh herë kanë tregu domethënë kohrat që kanë kalu për ta në pushtet ka bërë që të ribëhen gabime të tilla. Po besoj që me një farë infrastrukturë ligjore të fortë, me një reformë zgjedhore ku këto ndërmjet tjerave reformës zgjedhore, edhe nëpërmjet dënimit konkret të njerëzve të cilët kanë dhënë tashmë prova që kanë futur duart në zgjedhje, kanë shfrytzuar posta shtetërore në favor të krimit, atëherë unë besoj që mund të kemi zgjedhje të qëndrueshme në mënyrë që këto lloje krizash të mos riciklohen. Pra më në fund do na vinë në parlament intelektual të mirë fillë. Jo, 100%. Njerëz cilësorë si Zo Njush, Zonja Hajdari, si Zoti Gjuzi, që janë të palidhur me krimin, një zë i fuqishëm parlament, një e ardhme e ndritur më në fund kjo klasë politike, domethënë, po krijon hapësirat që Jo, këto që përmendet si Zonja Hajdari, si Zoti Gjuzi, edhe një tjetër që është parlament, janë pjesë e sistemit elektoral. Edhe fund nuk dolën nga hiçi, por dolën nga listat e vënë nga kryetarët e partive. Kështu që në një farë mënyrë kjo është edhe kritik për kryetarët e partive për hartimin e listave, por nga ana tjetër nuk duhet lënë kurrë në dorë të 2 apo 3 njerëzve, por duhet të ketë një garë. Që të ketë një garë, duhet të ketë element magjoritar. Po të ketë element magjoritar, që do të thotë me listat hapura, sistem proporcional me listat hapura ose magjoritar proporcional, atëherë natyrisht njerëzit do shkojnë me votat e tyre në parlament. Për sa i përket nivelit intelektual të parlamentit, unë gjykoj që njerëzit që janë jashtë, ma le ta them këtë, njerëzit që janë jashtë parlamentit dhe jashtë politikës shpesh herë e shohin me shumë përbuzi politikën. Po faktikisht, politika në përgjithësi, parlamenti në përgjithësi, është si thush mesatarja e nivelit intelektual të kombit. Mos kujtoni se parlamenti shqiptar, me çdo lloj sistemi që të jetë, me çdo lloj ligji që të jetë, do jetë i barabartë me parlamentin anglez, zvicerian e tjerë. Sepse edhe niveli intelektual i këtyre kombeve, edhe si është kultivimi i këtyre kombeve, është qindra vjeçar dhe është më lart se ne. Nuk mund të pretendojmë të kemi nivele të tilla. Fund dikush thotë që qeveria edhe politika është festa, domethënë ajo që vjen kokën e kombit. Ju jeni Partia Agrare Ambientaliste. Këto ditë ta ka dalë një për pak çështje e thonë ashtu siç e ndjej, po e them ndryshe, një vajzë e vogël suedeze që vërtet më të madhe që e keni vruar Greta. Po, kam parë. Ka një emër të gjata se ja themi dole. Po se thua emri vajzë suedeze. Ajo Greta me bishtaleca, që ishte një. Jo, ajo Greta që kemi ne këtu është i Greta tjetër. Ishte një kështu ajo. Ne për të ambientalistëve fletë vërtet ajo. Jeni dakord me këtë sepse padyshim problemet shqiptare janë më akute se sa aq sa kërkon ajo në sepse neve këtu kemi probleme mjedisore, domethënë akute po themi. Domethënë plera në rrugë, pavarësisht shfaqjeve që japin këta janë specialistë më të mëdhenj. Jo ka 30 vjet politikë, por ndoshta përfshirë kohën e vet që ka pas një nga demagogat më të mëdhenj, ka pas edhe Ramiz Alin marrua atje në Rusi, ka pas për shkollën, i cili ishte mjeshtër i propagandës. I propagandës këta janë të tmerrshëm. Ja, këta janë mos. Aq shumë ti. Ja ka galuar. Aq shumë ti. Me herë. Aq shumë sa që krijoni herë, domethënë probleme me gjithmonë psiqike po isha. Fillon e beson ai kryetari i bashkisë Tiranës, se për nëse fatkeqësive natyrore, edhe me kutin krahas ku s'ka me mundësi me lënë të kutinë një tjetri, edhe bën edhe me mikrofon gati. Po. Pjesën e parë këtë kishin. Një tjetër del duke shpërndasur, nuk janë normale. E rëndësishme është që ti duhet zgjidhësh problemin në brendësi tyre, në mënyrë që këta fenomene kur i kenë dorë, nuk flas për tërmetet, të mos përsëriten, sepse përmbytjet
natyrisht vinë edhe kur ka intensitet të madh shihesh në njësinë e kohës, por edhe mund të shmange dhe mund minimizohet kur ti merr masat. Jo ti i ke zënë gjithë kanalet kullus këtu kjo unaza. E tham pjesën e parë. Edhe jo të hudhësh pastaj këtë plerat kuturu, edhe ke mene vetëm me bosh show. Unë s'po them, natyrisht një pjesë e politikës është edhe PR, është mënyra se si e shet punën tënde. Dikush është me Zotit, dikush më pak i Zotit. Po që kjo të kthehet qëllim vetvete, kjo ka bos smundje. Themi gjë me shumë sinqeritet, unë jam qefli që pi një herë në i gotë verë. Unë edhe së thaj me qe, kur dirë ky kryetari i Bashkisë Tiranës. Duke folë, unë po zgjedhë telekomandë me ekspet, unë rrumbullohet. Sa po e kishim pjesën e parë të emisionit, që ishim salon duke na prit, ku për çdo dy pastruese ka edhe një fotograf, domethënë punësum. Prandaj s'kemi ujë, prandaj s'kemi për çdo dy pastruese rrugë. Ka një gabim, mendon që duke bë kështu ai shton në mënyrën e veprimit të tillë, duke shit çdo gjë si put veten, shton si thush votat. Mirë po, fati e deshi për te që e nuk e provoj, po t'ishte sigurt ti nëse do provonte, do t'ishe shumë më pak votë se ka marrë herën e parë. Sepse njëri kanë besim fillim ku i dhan votën, ka pas besim që ky do të punoj. E jo do rri gjithkohon duke shit në mënyrë domethënë false punën e vet. Jo, siç i pat edhe pjesën e parë të Ti që e do të lloj kur edhe në tregti, kur një mall i cili bën 1000 lekë, ti rrekesh ta shesësh 2000. Të bëshitaj sa ke bo? Se kjo është e gjithë pjesa. Zoti Duka leri këto, po u thuaj antarëve të partisë të shpërndajnë ato statuset, ato gjërat, gjoja keni bërë punë që të merrin deputetët deri në parlament. Se kështu me like në Facebook, kjo qeveri dhe kjo bashki ecën me like në Facebook. Po nuk është problemi me hes kjo qeveri dhe kjo bashki, është problemi me hes kjo popull. Nëse ne do pretendojmë që me like në Facebook edhe duke shit gjërat për aq sa nuk kemi bë, do jemi suksesshëm, ky sukses do jetë fake, edhe nesër do na kthehet në kundërshtim në bumerang. Sikur ta kishte në vend Goebbelsit Erion Velin Hitleri, do kishte fituar luftën. Çe Goebbels e ka do Goebbels? Po bra, sikur kishte Erion Velin në Goebbelsin, do kishte fituar luftën, do ja kishte shit. Që të maj kamera në çdo sekond, bile duhet me këshillu që mos bëj gabim në jetë, a marrë në vendin ku s'duhet. Jo, e merr, zakonisht po i ka i ban për përdorim privat, ato nuk i nxjerr. Zakonisht kur don me shku me marrë në gjanë furgon, futet fillimisht kameramanin në furgon, shkon në fund furgonit dhe e filmon te që po vjen ti furgoni dhe po merr atë kutin, a kupton? Ja, rastësie. Që nuk më shpërnda kutia edhe me dhonë, edhe në rast se fatkeqësia vërtetore është gjatë shumë e mirë. Por kjo quhet filantropi, do të thotë njerëz që merren me biznes, të cilët me lekë të veta, me lekë të punës vet, shkojnë dhe japin, edhe ndoshta edhe kanë dëshirë që diku duket puna e tyre. Po ti ke një detyrë, ti je në zbatim të detyrës tate, edhe në çdo moment ke mendësi si të shesh logon e Bashkisë Tiranës me pajisje taksa bankuzëve shqiptar, kjo nuk është pro filantropi. Atëherë, kjo do të thotë vjedhje. Vjedhje i cope. Edhe unë jam totalisht dakord. Unë jam dakord me ju. Pse si dakord ti? Filantropi është, mund t'i mbante vetë ato leka e popullit. Çak, kuptoj, po ke drejt. Filantropi është prapa po. Zoti Duka. Unë s'kam të akuzuar për vjedhje konkrete në para, po fundit edhe vjedhje imazhi, kjo nuk është e vërtet. Tani, edhe sa kohë do ta kemi kryetar bashkie? Domethënë, këto bashki për sa kohë do funksionojnë kështu? Unë mendoj që me ngritjen e gjykatës kushtetuese. Duke gjykuar që kjo një nga pikat e Bundestagut është ngritja sa më shpejt e gjykatës kushtetuese dhe rivlerësimi i zgjedhjeve 30 qershor, duhet presim. Nuk them unë se jap unë verdiktin, por mendoj që këto zgjedhje janë të pavlefshme. Jo në që u zhvilluan vetëm me një antar, pra vetëm Partia Socialiste, pra mund të quajnë votime, por këto nuk i shpëtuan dot edhe manipulime dhe vjedhjeve edhe në zgjedhje me një votim. Kjo mund të ndodhe faktikisht çdo lloj force politike, sepse duke qenë vetëm duke menuar se ti mund të bësh ç'të duash, domethënë bien viktimë i këtij lloji pushteti të marrë në mënyrë të padrejtë. Kështu që gjykoj që këto zgjedhje mund të bëhen. Dgjoj, unë them që në këtë rast fajin e ka e gjithë politika shqiptare, që s'duhet i lënë në mënyrë të tillë. Se në fundit ka dy lloj njerëzish që vjedhin. Ka njerëz që vjedhin se kanë ves, në rastin konkret janë dhe këta. Po ka dhe njerëz që vjedhin sepse ti detyron me vjedh, sepse i le aty.
Ja, shqiptarët e detyrojnë me vjetë politikë. Ku i ka mëlqit vend qaf, nuk mund të dënosh edhe juridikisht. Këto i kanë të dyja. I kanë të dyja. Edhe sa kohë? Po besoj Si unë, sipas me në qershorin e ardhshëm, me përfundimin e reformës zgjedhore, sipas kushtetutës duhet rreth 6 muaj mas aprovimit të reformës, gjykoj që me presionin ndërkombëtar të opozitës, duke gjykuar gjendjen ekonomike, sepse ju thash kjo krizë politike ka derivuar një krizë ekonomike, besoj se qershorin e ardhshëm ne do kemi zgjedhje parakoshme parlamentare dhe vendore. Besoj. Orakullu nuk e bëj dot. Fjala jote në vesh perëndis, motra vëllezër. Fjala jote në vesh perëndis se zgjidhen problemet e shqiptarëve. Nëse gjykohet se problemet e shqiptarëve zgjidhen kështu, duke i pas një parti të gjitha, le të vazhdojë ashtu. Motra vëllezër, kishim kënaqësinë të ishim në një intervistë sinqert për situatën politike me zotin Agron Duka. E mirë presim. E përcjellim me duar tokitje. 30 sekonda publicitet, falenderoj sponsorin ton Apcom që bën të mundur realizimin e shkruajnë akull. Kthehemi për 30 sekonda publicitet.